deputet të Kuvendit Republikës Kosovës. Ky është një ligj shumë i rëndësishëm për nga tematika, por shumë i dobët dhe jo serioz për nga përmbajtja që po e shohim këtu. Në të vërtet, nëse nisemi nga neni i pari këti ligji, ligji thëtë në nenin e parë që përcaktohet si qëllimi i këtij ligji, do të thonë është diçka bazike, fundamentale, thotë ky ligj garanton barazinë gjinore. Dhe mendoj që të gjitha klauzulat tjera pastaj nuk janë përputhje me nenin e parë, që ky ligj e garanton me të vërtetë barazinë gjinore. Sepse nëse i referohemi për shambull më poshtë pikës 1.15, nenit 1.15, aty thuhet kështu. Kjo kuota e 40% e përfaqësimit gjinor në për çdo institucion politik dhe publik të vendit është vetëm si një dëshirë. Pra thuhet, përfaqësimi pa barabart është atëherë kur pjesëmarrja apo përfaqësimi njerëz gjini është më i ulët se 40% në çdo organ dhe nivel vendimarrës në jetën politike dhe publike. Mirë shumë. Unë pajtohem me këtë që kjo është përfaqësimi pa barabart, nëse njëra gjini përfaqësohet më pak se 40% në për institucionet publike. Por, unë në ligj nuk e lexova kërkund që është obligative për çdo institucion që ta ketë përfaqësimin gjinor në këtë proporcion. Pra, këtu vetëm mënyrë dëshirore po thotë është shumë keq, pra diçysh sikur mënyrë vajtuese. Pajtona unë me këtë, është shumë keq që tjetë përfaqësimi njerëz gjini në 40% në për institucionet publike, a mu kërkun ligj nuk pesho një nënd që thotë është obligative për çdo institucion që përfaqësimi gjinor të jetë i këtij proporcioni. Pra kjo në një farë mënyrë është një farë mashtrimi, sepse nuk po përcaktohet me ligj, por vetëm po thuhet që është përfaqësimi pa barabartë. Në rregull, ne mund të themi që kemi konstatuar që kemi pabarazi të përfaqësimit gjinor nëpër institucionet tona publike. Dhe kur gjë kërkujt, e kemi konstatuar si fakt, por nuk ka kurfar obligimi dhe nuk ka kurfar masa, bile nuk ka kurfar, le të themi, sankcionesh, çka nëse kjo nuk arrihet. Dalim pastaj te pika 4.1, te neni 4.1. Çka thuhet këtu? Thuhet kështu. Diskriminimi, ndalohet diskriminimi gjinor i grave, duke përfshirë edhe komponenta tjera, kompsin, racën. Mendoj që kjo është një gabim ligj dhe nuk bënd të përzihen komponentet e tjera me komponentën gjinore. Sepse nëse kemi një përzirje të komponentave, atëherë kjo do të thëtë që nëse një personi që është në këtë rast grua, i shkelen të drejtat e saj, për shkak të përkatësi saj racore, më kjo nuk është diskriminim gjinor. Kjo është shkelje elementare të drejtave të njeriut për të gjinive. Dhe kjo ndalohet dhe sankcionohet me ligje tjera. Kur është diskriminimi gjinor, ajo është puro gjinor. Personi diskriminohet vetëm për shkak të përkatësisë të gjinore. Prandaj këto mendoj që duhet të përmirësohen. Tjetra është në pikën në nenin 4.2. Shikoni se si definohet dhuna ndaj gruas, dhe unë nuk pajtohu me këtë definicion. Dhuna në bazat gjinore është forme diskriminimit. Më falni, po kjo është një kvalifikim shumë i but për dhunën ndaj gruas. Nuk është dhuna ndaj gruas thjesht një forme diskriminimit si të tilë. Dhuna ndaj gruas është vepër e rëndë penale, e cila sankcionohet ashpër dhe duhet sankcionohet ashpër. Kështu që menaj që kë kvalifikim këto
në nenën 4.2 dhuna të definohet ma sakt, të ketë sankcione ma tashpra, dhe jo vetëm se dhuna ndaj gruas është formë diskriminimit. Kjo është jo serioze. Te mosat që i merë ligji, për shembull, neni 6.2 thëtë, mosat mund të përfshi. Nuk flet ligji me kësi gjuhe, me mundësi. Ligji flet me precizitet edhe me obligimet qarta, sakta. Kjo mund i bjen që është në vullnetin e qeverisë nëse dën apo nuk dën me luftu diskriminimin dhe pabarazin gjinore. Nuk është në zgjedhjen e pushtetit politik a dën me luftu pabarazin gjinore. Po është obligim edhe i sankcionu me konventa ndërkombëtare të drejtave elementare njerëzore, ku e drejta për barazi gjinore është njëra prej të drejtave më fundamentale. Neni 6.8 thëtë, përfaqësimi i barabartë gjinor, atë që e përmenda edhe nga neni 1.15, thëtë, përfaqësimi i barabartë arrihet vetëm atëherë kur 20% e njerëz gjini është e përfaqësuar në për institucionet publike. Pra, prapë kemi sikur për shkrim të gjendjes e jo të vënjes së një standardi. Shikoni, ligji vendos standarde. Ligji nuk bën për shkrime, e konsiderojmë situatën që është kështu vetëm atëherë kur kemi përfaqësim 20% të njerëz gjini. Dhe në fund, po them që une e di edhe arsyen në të vërtet pse kjo qeveri nuk ka sjell ligj që ky 20%-shit mos sankcionohet në mënyrë eksplicite. Dhe arsyeja është shumë e thjesht. Në momentin e parë që do të miratohej një ligj i tillë në kuvendin e Republikës së Kosovës, një gjë do ta keni parasysh. 6 ministra të qeverisë Mustafa do të ndrohen automatikisht. Kjo është arsyeja e vërtet. Dy ministra aktualisht janë të gjinisë femërore, te do të jenë nëse besoni seriozisht në këtë klauzol që bashkë në çdo institucion publik do të ketë përfaqësim të barabartë gjinor. Atëherë urdhëroni ndryshoni 6 ministra me një herë dhe vendosni të gjinisë femërore. Ashtu që shtot ky ligj. Nëse doni të besoni që e keni për një mend mbrojtjen e barazisë gjinore në Republikën e Kosovës. Dhe në fund, tash të këto kompetencat e agjencisë. Agjencia qenë ka si pas këti ligji një institucion kryesor që meret me mbikëqyrin e këti ligji, edhe shikoni se si definohet ky agjencioni për barazinë gjinore në këtë ligjë. Thatë, kështu. Agjencioni e ka për obligim promovimin e këtyre klauzolave të ligjit. Mendoj që kjo nuk është në rregull. Agjencioni duhet merret me mbikëqyrjen e zbatimit këtij ligji, sa i përket komponentave të ekzekutivit, sa i përket dikasterit të ekzekutivit. Agjencia nuk merret do ta promovojmë këtë ligj dhe frymën e këtij ligji. Agjencia merret me e mbikëqyrë se apo zbatohet ky ligj. Dhe nëse ky ligj nuk zbatohet, ajo e ka për detyrë me ja prezentu qeverisë ngecjet e zbatimit këtij ligji dhe rekomandimet e qarta qysh ky ligj do të duhet të zbatohet plotësisht. Duke e lënë agjencinë me kësi kompetenca, do më thonë në nivel të promovimit të këtij ligji, atëherë mendoj që nuk kemi bërë ligj për barazi gjinore, por vetëm një fletushk e cila mund të dalë për një farë konference për shtyp, dvullnetit mirë për barazin gjinore dhe kurgjo ma shumë.